10 perime të shëndetshme dhe të shijshme. Spinaq, karotë, brokoli, domate, kastravec, spec i kuq, lule lakër, lule lakër, patëllxhan, patëllxhan, qepë, q, qepë, no kep, q, qepë, bizele. Haj perime çdo ditë, rri i shëndetshëm dhe plot energji. Another time. Spinaq, karotë, brokoli, domate, kastravec, spec i kuq, lule lakër, patëllxhan, qepë, bizele. 10 ushqime, mëso fjalët më lehtë. Bukë, qumësht, vezë, djathë, mollë, banane, oriz, domate, peshk, akullore. Another time, un'altra volta. Bukë, qumësht, vezë, djathë, mollë, banane, oriz, domate, peshk, akullore. 10 organe të trupit. Trupi yt është i mrekullueshëm, mrekullueshëm. Truri, truri, not the head, the brain, the brain. Zemra, zemra. Mushkëritë, mushkëritë. Stomaku, stomaku. Mëlçia, mëlçia. Veshkat, veshkat. Zora e hollë, zora e hollë. Zora e trashë, zora e trashë. Kockat, kockat. Muskujt, muskujt. 10 objekte shkollore. Libër, fletore, laps, gomë, mprehëse, vizore, ngjyra, gërshërë, ngjitëse, çantë shkolle. Libër, fletore, laps, gomë, mprehëse, vizore, ngjyra, gërshërë, ngjitës, çantë shkolle. Dhe stilolapës është the pen, stilolapës. 10 profesione në shqip. Zbulo çfarë mund të bëhesh kur të rritesh. Mjek ose doktor. Mësues, mësuese feminin. Inxhinier, inxhiniere feminin. Polic, police feminin. Infermier, infermiere. Guzhunjer, guzhunjere. Arkitekt, arkitekte. Gazetar, gazetare. Programues, programuese. Pilot, pilote. Another time. Mjek, mësues, inxhinier, polic, infermiere, guzhunjer, arkitekt, gazetare, programuese, pilot.